edhe ditë mas zgjedhjeve e kom pas për cilë në njërë pak ma intenzive kështu skenën medialit Sërbis edhe mu i me thonë që oferta që ka qenë në tregun elektoral pra e partive politike në Sërbi ka qenë aqe dëpt edhe ideologikisht aqe ngarkume sa që fitoria Vučićit në një mënyrë ka mu konsideru edhe pse me vështirësi ka mu konsideru si lehtësi. Pra, fitoria Vučićit flet shumë ma shumë për një gjendje që është një sërbe e cila është pak rahasimisht ma e ngarkume, ma e izolume edhe është shumë fish ma antiperendimore se që ka mujt tjetë për shambull në dekadën e parë të pas luftës, pra dekadën e parë të viteve 2000. Do të thëtë, pavarësisht trashëgimisë që e ka Aleksandar Vučić si politikan i dal nga ato qarqet e Vojislav Šešelj edhe të do të thëtë shovenizmit sërb, kur i ndëgjojsha ofertat e kundërshtarëve ti elektoral në për mediat sërbe, u të merosha nga fakti që duket që një pjesë konsiderushme e shoqëni sërbe është fundamentalisht e bindur që rrugëtimi asaj shoqënie nuk duhet në shku ka perëndimi. Edhe... E ke fjallin për kundër kandidatin Ponosh? More, Ponosh edhe ka qenë relativisht i parancishëm edhe pse aje ka paracit që shme thonë atë opozitën matë strukturume. Mirë po... Ka pas plet kandidat tjerë, pra... Kandidatit tjerë, kanë qenë... Një prinsë potëve që e kumë po, e arova emri, në fakt, kandidatit, që thështë që do të përzë ambasadën Amerikanë nga Serbia, për shumë, dhe patë spot elektorat. Prej për jashtimit ambasadës Amerikanë, deri të federalizimi me federatën ruse, deri të shkëputja gjitha marrëdhënieve me perëndim, edhe nëse... e analizojshë diskursin që i përdori të jeshishe që partia që e odheshte Vučići ishe vetë një acila kohë pas kohë e spaku folke diska për integrime evropiane